është zhvilluar në Lezhë forumi përmbylljes në kuadër të projektit Studentët e drejtësisë në shërbim të qytetarëve në nevojë. Gjatë aktivitetit u prezantuan arritjet e këtij projekti ku përgjatë 10 muajve të zbatimit të tij është asistuar në 40 raste duke i ofruar ndihmën juridike parësore. Qendra Altri po organizon forumin përmbylljes për qytetin e Lezhës në kuadër të projektit Studentët e drejtësisë në shërbim të qytetarëve në nevojë. Ky është një projekt i cili zgjat 10 muaj dhe ushtrin në Lezhë, në Kukës, në Lashë, duke përfshirë të gjithë njësitë administrative. Ky projekt ushtrin në dy linja, ku linja parë ishte angazhimi të rinjve për të ndihmuar komunitetin dhe e dyta ishte për të ofruar ndihmën juridike parësore për të gjithë qytetarët në nevojë. Gjatë periudhës 10 mujore ne kemi zhvilluar trajnime për të aftësuar të rinjt, ku së bashku me ekspertët ndërmorën ditë informuese për të ofruar ndihmën juridike parësore. Për Lezhën ne kemi ofruar 40 raste duke ofruar ndihmën juridike parësore lidhur me çështje të ndryshme që shqetësonin të gjithë qytetarët. Ky projekt ka një impakt shumë pozitiv, duke qenë se edhe pandemia imponoi kushtet e veta ku çdo shërbim u ofrua online dhe zonat dhe qytetarët në zona rurale hasnin vështirësi për të aksesuar shërbimet drejt njësive të qeverisë vendore. Dhe kjo ishte një ndihmë plus dhe një impakt shumë pozitiv ku qytetarët u informuan dhe morën një shërbim sa më cilësor gjatë periudhës 10 mujore kur ne ofruan ndihmën tonë juridike. Ky projekt i cili është zbatuar nga Qendra Altri është financuar nga World Vision në bashkëpunim me Bashkimin Evropian, ndërsa ishte një ndër aktivitetet e planifikuara në planin e veprimit për strategjinë e edukimit ligjor.